Mirë se erdhët tek shtëpia e mjaltit Morava. Unë jam Eugeni dhe së bashku do bëjmë një tur mjaft interesant në ambientet e fermës sonë. Por le të nisim nga parku i bletëve fillimisht. Pasioni im për bletët u rrit së bashku me mua, duke u kultivuar me zhvillimin e biznesit, po ashtu ideja dhe vizioni për të kapërcyer kufijtë. Kjo kompani për mua ka një vlerë shumë të madhe, pasi është formuar dhe zhvilluar prej brezash si biznes familjar. Sot jemi të parë dhe të vetmit që eksportojmë mjaltin Made in Albania pasi kujdesemi që të ruajmë standardet më të larta të cilësisë dhe paketimit të produkteve. Për këtë jemi vlerësuar me shumë çmime kombëtare dhe ndërkombëtare. Duhet të theksoj që nga puna me bletët kam mësuar shumë. Dua të veçoj organizimin dhe komunikimin për gjithçka. Çdo ditë e imja lidhet me komunikimin. Me stafin tim që është në terren, klientët që furnizojnë në të gjithë vendin, por dhe distributorët jashtë vendit. Këtë ma mësojnë planet One Business Unlimited si alternativa më e mirë dhe zgjedhja e parë për biznesin tonë.